Një dit për para protestës së paralajmëruar të opozitës, kreu i bashkisë e tiranë së Veliaj, u brithiri atyre që do të protestojnë të mos bëjnë pisë kërë qytetin, por të sidhen si njërës të qytetëruar. Veliaj tha se aktet e vandalizmit nuk dëmtojnë vetën financat e qytetit, por edhe vetë partin që proteston, e cila do të detyrohet të pagua i gjoba. Sekretari bashkisë kam respektuar kërkesën për dënë leje për protestën e partiz demokratike, edhe porosia ime vetme është të protestojmë si qytetar për ata që do të dalin protest dhe ju lutem mos e bëni pis Tiranën. Nëse e bëni pis, siguroni që e pastroni. Po aktet e vandalizimit që i kushtojnë financa qytetit, pavarësisht se edhe partia në fjalë uh, paguan gjoba për këtë punë. Gjatë analizës së Agjencisë së Parqeve e Rekreacionit, Kryebashkiaku i Tiranës tha se deri tani në Tiranë janë ndërtuar 9 këndelojrash, por bashkia ka në plan ndërtimin e shumë të tjerëve, ndërkohë që është planifikuar edhe ndërtimi 10 kilometra kushtuar korsive të biçikletave. Mes të tjera, zhvillia i ka premtuar edhe për mirsim të transportit publik, si dhe inkurajuj qytetarët e tiranës të ushqehen shëndechëm.